Sali Berisha nuk do t'jetë më një person që ndalohet të hyjë në territorin e Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Sipas deklaratës bërë nga ish presidenti, ish kryeministri dhe kryetari aktual i Partisë Demokratike, një prej politikanëve historik në vend, pra Sali Berishës, ai ka marrë sot njoftimin zyrtar nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës në rrugë zyrtare që njoftojnë që Sali Berisha mund të udhtojë për në Shtetet e Bashkuara të Amerikës kurdo që ai të dojë. Të ndryshe përcaktimi që në gjuhën popullore të përditshme njihej si etiketimi non grata ose përcaktimi i tij non grata nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës ka rënë. Është administrata e re e sekretarit shtetit Rubio dhe presidentit Donald Trump, natyrisht, që ka marrë një vendim të ndryshëm nga i sekretarit Antony Blinken dhe i presidentit Joe Biden. Po cila është historia e Berishës me ndalimin për ty në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, çfarë mund të sjellë kjo, si do ta ndryshojë skenën, çfarë ndryshim mund të sjellë në skenën politike shqiptare dhe mbi të gjitha brenda Partisë Demokratike. Po mundohen bëj fillimisht kronologjinë dhe pastaj tjerat. Por para kësaj duhet t'ju them që heqja e një po e quaj mase dhënë ndaj një politikani shqiptar, i cili ka qenë një nga politikanët më të lartë, 5 vjet president dhe 8 vjet kryeministër i vendit, pra 13 vjet drejtues i Shqipërisë. Nga një prej vendeve më të fuqishme të botës është një lajm pozitiv për secilin nga ne, sepse njollosja e liderit të një vendi që ka drejtuar atë vend për 13 vjet është një njollosje në një farë mënyre për gjithë vendin vet. Po i rikthehem sërish historisë. Në maj të vitit 2021, në 19 maj të vitit 2021, Antony Blinken, sekretari Amerikan i Shtetit, postoi në Twitter një vendim të Departamentit Amerikan të Shtetit në të cilin përcaktoi që Sali Berisha, ish president i Shqipërisë, ish kryeministër i Shqipërisë dhe kryetar i Partisë Demokratike, nuk do të udhtonte, pra ndaloi të udhtonte në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Vendimi i Blinken përcaktoi si i marr, pra cilësoi i marr për arsye të korrupsionit të madh, ndërhyrjes në drejtësi, minimit të demokracisë dhe shumë etiketimeve të tjera. Një ditë më pas, në datën 20 maj, Sali Berisha deklaroi që do të hapte një çështje legale ndaj sekretarit shtetit Blinken, por do ta bënte këtë vetëm në Francë, sepse në Shtetet e Bashkuara të Amerikës ky lloj përcaktimi, pra ndalimi i hyrjes nuk gjykohet dot, pra nuk shohet dot në gjykat. Natyrisht Sali Berisha e kontestoi vendimin, ai nisi një rrugë legale në Francë, e cila më pas nuk u mor si parasysh si çështje, por që unë nuk di që të jetë zhvilluar në një seancë për këtë gjë. Ndërkohë, paralel me këtë, Sali Berisha nisi një betejë për të bindur publikun që vendimi ndaj tij ishte një vendim i marrë nga George Sorosi dhe strukturat korruptuara të qeverisë amerikane në bashkëpunim me strukturat politike shqiptare. Ai përmendi emrin e Edi Ramës dhe të Erion Veliajt, të cilët bashkëpunim me Sorosin, sipas Berishës, kishin marrë këtë vendim. Në verën e vitit 2021, ambasadori amerikane në Tiranë, Yuri Kim, deklaroi disa herë që Sali Berisha nuk mund të ishte pjesë e grupit parlamentar të Partisë Demokratike. Ajo deklaroi që ai duhet të largohej nga grupi dhe i kërkoi Lulzim Bashës ta bënte këtë largim. Në korrik të vitit gusht, mos gaboj, vitit 2021, doli para se listë të Partisë Demokratike duke deklaruar: nëse ju s'do ta bëni këtë, do të hani bar, duke referuar një parrull të famshme të viteve të komunizmit që dhe bar ham, por parimet nuk i shkelin. Në fakt, deklarata ishte e gabuar dhe ajo vetë kërkoi një farë mënyre, në nzë edhe në mënyrë informale, ta sqaronte këtë deklaratë që sipas saj ndoshta kishte qenë e nxituar ose kishte dalë nga konteksti. Në shtator të vitit 2021, Lulzim Basha, i cili kishte deklaruar Berishës që nuk do të merrte masën e largimit të tij nga grupi parlamentar, e bëri këtë pa një përballje me Berishën. Brenda natës, Berisha nisi një lëvizje politike brenda Partisë Demokratike që e konsideroi dhe e quajti foltore. Ai arriti të mbledh një numër më të vogël deputetësh, 4-5 në fillim, që filluan të rriten me suksesin që po kishte nëpër Shqipëri foltoria e tij. Berisha kërkoi mbledhjen e kuvendit kombëtar të Partisë Demokratike, i cili duhet kishte rreth 7.000 e ca antar, dhe ja arriti që ta mbledh atë në dhjetor të vitit 2021, duke marrë vendimin e shkarkimit Lulzim Bashës, rithemelimit për dërguaris në gjykatë një statuti të ri, dhe kërkoi në 11 dhjetor dhe kërkoi dhe hapi rrugën për zgjedhjen e tij kryetar të Partisë Demokratike. Një javë më pas, edhe Lulzim Basha bëri një kuvend kombëtar dukshëm inferior pa korum në Pallatin e Kongreseve dhe Partia Demokratike u nda në 2 pjesë.
Në fillim të janarit vitit 2022 PD-ja tentoi, pra Sali Berisha tentoi të hynte në selinë e Partisë Demokratike që ishte blinduar nga Lulzim Basha dhe nuk ja arriti kësaj gjëje. Gjatë gjithë përplasjes, gjatë ditës edhe kur dyert e blinduara u thyen, forcat e policisë shtetit me kërkesën e Lulzim Bashës morën në kontroll selinë dhe Berisha e pati të pamundur të hynte aty. Në këtë moment hyrin loj presidenti i Republikës së asaj kohe Ilir Meta, i cili thirri zgjedhjet lokale në 5 bashki që ishin ende, pra kishin mbetur pa kryetar bashkie. Në të 5 bashkit, Berisha fitoi 1 prej bashkive Shkodrën dhe doli i dyti në 4 tjerat. Lulzim Basha ishte në të 5 bashkit i fundit me një diferencë shumë të madhe me votat e Sali Berishës. Në këtë moment, gjykata mori një vendim të dytë në cilin i njohu themelimit të drejtën e partisë, pra drejtimit Partisë Demokratike. Edhe pse kjo kërkesë u ankimua, nuk vazhdoi më kurrë gjykimi i saj. Berisha hyri në selinë në mars të vitit 2022 dhe në prill të vitit 2022 u zgjodh kryetar i Partisë Demokratike. Ai mori pjesë në zgjedhjet e vitit 2023 dhe në zgjedhjet e vitit 2020, pra lokale 2023 dhe zgjedhjet e përgjithshme 2025-s, pa rezultate mbretëslënëse, por duke konsoliduar partinë e cila ishte shkërmoqur. Vetë Lulzim Basha u largua në mars vitit 2022. Për 4 vite, Berisha drejtoi Partinë Demokratike duke pasur një fokus kryesor heqjen po e quaj ndalimit që ati i kishin bërë Shtetet Bashkuara të Amerikës dhe tentativën për të thyer një lloj izolimi diplomatik që kishte në të gjitha drejtimet, sidomos në nivel ambasadorësh Shqipëri, por edhe më tutje. Mbas zgjedhjeve 2025, ai arriti të ketë një lloj suksesi në këtë drejtim, por sidomos ardhja e administratës Trump dhe lobimi që ai bëri atje i dha atij mundësinë, unë nuk di detaje se si është bërë lobimi apo si ka ndodhur, që administrata Trump ta konsideronte një veprim të gabuar të Antony Blinken dhe të administratës Biden. Fillimisht u deklaruar një konferencë shtypi që Berisha mund të udhtonte në SBA duke u parë si rast konkret, ndërsa sot paradite e ngarkuara me punë e Shtetet Bashkuara të Amerikës Nancy Van Horn ka telefonuar personalisht Berishën për t'i deklaruar atij që mund të udhtojnë Shtetet Bashkuara të Amerikës kurdo që ai të dojë. Vendimi pritet të bëhet publik edhe nga Departamenti i Shtetit, ndoshta sot, ndoshta në ditët në vijim, dhe nga pjesë caktuara, pra edhe ndoshta edhe në konferencë shtypje, por kjo gjithsesi është një gjë që e vendos Departamenti i Shtetit, por një gjë është e sigurt, Berisha nuk e ka më kufizimin që ai kishte. Natyrisht që bashkë me Shtetet Bashkuara të Amerikës dhe si pasojë e lobimit të Shtetet Bashkuara të Amerikës dhe Britania e Madhe ka marrë një akt blokimi ndaj Berishës. Megjithëse që blokimi i raportit diplomatik me SBA-n do ta lehtësoj Berishën komunikimin me të gjitha vendet dhe strukturat ndërkombëtare, po flas në vend, që do thotë ambasadat dhe UE në vend. Problemi dhe pyetja kryesore është çfarë do të bëjë Berisha mbasi arriti objektivin e tij. Në radhë parë arritja e këtij objektivi ishte një tentativë e vazhdueshme e tij për të rikthyer dinjitetin e tij. Natyrisht me këmbgulje ai arriti të fitojë duke i bindur që e drejta dhe një lloj kur ke një bindje se ke të drejtë në jetë mund të arrish. Por a është ky dhe një rast shumë i mirë për të lejuar Berishës një soft exit nga drejtimi i Partisë Demokratike? Ai është rizgjedhur kryetari i Partisë Demokratike në maj për një mandat 4 vjeçar, por a do të shoh Berisha mundësinë e zgjedhjes një kandidati tjetër për kryeministër, i cili të konkurojë duke ruajtur Berishën si kryetar nderit të partisë dhe këtë kandidat të ri si kandidat për kryeministër? Natyrisht që heqja e non gratës i heq Berishës një pjesë të madhe të motivit për betejën e tij politike dhe i jep atij mundësinë të motivojë dikë tjetër të ri, që natyrisht duhet zgjedhur përmes konsensusit, për të bërë një betejë për kryeministër, ndërkohë që Berisha ruan për të ruajtur unitetin e partisë postin e kryetarit historik dhe kryetarit të partisë. Kjo do ishte zgjidhja më e mirë në një moment kur pakënaqësitë ndaj mazhorancës së Edi Ramës janë të jashtëzakonshme në vend dhe kur njerëzit kanë dalë në protesta. Kështu që ky ishte një lajm i mirë për Sali Berishën dhe ky mund të jetë një lajm i mirë për Partinë Demokratike dhe Shqipërinë.